Unë jam Giuseppina Dimitria Skiro, jetoj në horën e Arbëreshve. Është një qytet I vogël që ndodhet në Sicilinë. Themeluar të vitin 1488. Një qytet shumë I lashtë, kur Arbëresht klen shtrënguar të lëjën atë dheun, pse Skanderbeu kishte vdekur, e ata nuk mund të rrijën më te vendet e tira, pse dejtë ishën sunduar. Atëherë themeluan horën time, afër Palermo, E është një mrekuli se deri më sot këta njerëz flasin akoma gjuhën arbëreshe. Gjuhë arbëreshe me dialektin tosk, me toskërishten. Edhe ruajën të gjitha traditat, do më thënë besën me rritin greko-bizantinë. Unë për shembul kam si embëridit Dimitria, Kjo rjedh nga Shënmitri është një nga mbrojnësit I horës sime. Unë punoj të biblioteka. Biblioteka është një institucion kjo bunë shumë për të ruajtur gjuhën dhe traditat. Atje për shembul kemi seksionën albanologike, Kemi vepra të gjithë arbëreshve të Italisë edhe të arvanitëve, do më thënë arbëresht që banojën në Greqi dhe të shqiptarve dhe të seksiona e Kosovës. Shumë herë edhe ne që marrim pjesë të seminari ndërkombëtarë, do të blem, do të na dhurojën libra që na pranë dhumë të biblioteka për kush ka interes të njohin edhe tjerë shqiptar. Mo më pëlqen shumë të marrë pjesë të seminari Kosovë, pse mund të përparohem të njohurit gluhën tënë, e është një rast për të takuar me shqiptar dhe me kosovarët, është shumë e bukur mikpritja, shumë e bukur. Sot për shembull isha në Prizrenë dhe kamarieri, kur dëgjoj se unë flisja shqipë, dëgjoj historinë e këtire arbëreshve braktisur nga Shqipëria, I dogën në lotë pëse u malëngje, për ne ish shumë I lumëtur se më takoj. Për mua këto janë gjëra shumë të bukra e do t'i ruajnë të shpirti si breze. Kjo është një shprehje shumë e bukur të horës time, e ruajnë si brez, vjemurar një kujtim që ti për ti është shumë I dashur. Brezi është një pjesë të kostumit tradicionalë, veç se zbukuron veshjen e gravet, pse ka një kambronjësit për shembul Shënmitrin ose Shëngjergin që ruan girin e gruas, do më thënë trashgimin e gjinivet. E na kemi një shprehje shumë e bukur brez pas brezi për të siurim, për të trashguar. Ki brezë në traditën ishte burri që ja duron nuses si durat për martesën. Por na e thomi kurora martesën, sepse një fjallë që lidhet me besën bizantina. Atëherë u vinjë me shumë kjeftë në Kosovë, si thash, për të përparuar në gjuhën tënë, por edhe për mikpritjen që është shumë e bukur. Kini, na jemi edhe na
të merë me misafirët, por ju na mësoni më shumë, jeni shumë të merë, e na, kur vijem këto, vemi më të kjozmë, më të pasur të shpirti. Këto e thomë, më lëngjahem, na thomë më buhet mishtë pula-pula, do më thënë kur të vjen të temt, të ftohtit, pse është një vend shumë i sinqartë. Nuk de që mund t'ju thom.